Dashën dhe nës. Sot, lëndën gjuhë shqipe, do t'a zhvillojmë në formën e një videoja. Tema për sot, më datë 12 mars, është për emri vetor, të cilën do t'a gjeni në faqen 135. Qëfar do të mësajmë? Do të dallojmë për emrët vetor. Uno, ti, a i ajo, ne, ju, ata, ato. Zvendësojmë emrat me për emrat vetor në fjali, do të përshtatim për emrin vetor me foli në fjali, do të gjejmë në fjali për emrat vetor, do të përcaktojmë vetën, numrin dhe gjinina të për emrit vetor, si edhe në fund do të kryon fjali me për emrat vetor. Po cilat janë për emrat vetar? Ashtu si që kemi folur dhe në klasën e tytë, për emrat janë unë, ti, aja ajo, ne, ju, ata, ato. Ta një do të flasim në mënyrë më të detajuar për për emrat. Për emri vetës së parë në njëjës pra un, të regon folësin, pra i që pëflet. Për shembol, unë luaj volejbol. Pra, unë, që është me njërë të zezë, është për emri vetës e parë në njëjës. Kurse në shumës, ne, tregon një grupë njerëzish ku bëm pjesë dhe folësi Shembul, ne luajmë volejbol. Fjala me njërë të zezë ne është për emri vetës së parë, shumës. Për emri vetës së dytë në njëjës ti, të regon bashkë biseduesin, pra të që ne kemi përbalë. Për shembul, ti luan volejbolë kurse në shumës, ju të regon një grup njërëzish ku bën pjes edhe bashkë biseduesit. Ju luan një volejbol. Për emrat e vitës e tret njëjës, aja jo, dhe shumës ata ato, të regoj njërëz ose sende për të cilët bëhet fjalë, por këtu ne e përja shtoj më folësin e bashkë biseduesin. Pra në këtë rast ne nuk kemi asnjë përballje. Pra, bëhet fjalë për një person ose disa persona të cilët nuk janë prezente. Shembull, ai, ajo luan volejboll. Ata, ato luajnë volejboll. Tani do të hidhemi te teksti i gjuhës shqipe. për emri vetor. Shojmë dhe një herë fjalit, të cilat në sapo i përmendëm. Unë luaj volejbol. Ne luajmë volejbol. Ti luan volejbol. Ju luani volejbol. Aja jo luan volejbol. Ata ato luajnë voleybol. Shohim rubrikën mbajmend. Fjalët me ngjyrë të kuqe janë vetat foljes ose për përemrave dor. Ata janë në numrin njëjës dhe në numrin shumës. Edhe në numri njëjës, edhe në numri shumës kanë 3 veta. Numri njëjës ka vetat e parë të dytë, të tretë. Në vetën e parë, unë. Në vetën e dytë, ti. Në vetën e tretë, a i a jo. Jam dhe tre vetat e numit shumës. Veta e parë, ne. Veta e dytë, ju. Veta e tretë, ata, ato. Shohim ushtrimin 1. Plotoso tabelën sipas modelit una luaj ti luan ai ajo luan ne luajmë ju luani ata ato luajnë pra do të plotësojmë via të në ushtrimin 2 plotësoj te se cilën nga fjalit me përemrin vetor që mungon për cakto vetën dhe numrin e se cilit për tyre. Në këto ushtrimë është shumë e rëndësishme që ne të shojnë foljen. Ha shumë, pra shojnë foljen ha dhe no, këtu kuptojmë që duhet të, të vendosim vetën e parë një njës. Sepse po flasim për folësi. Unë ha shumë. Je ullur mbi divan, Pra, shojnë folin në këtë rast, je. Yeah. Dhe, duke qarë që flasin për një person që ne kemi përbavë. Pra, përbashkë biseduesin. Dhe, veta e dytë në më njënjës është ti. Ti je ullur në bidivan. Përgatit mësimet. Përgatit mësimet. Pra, në këtë fjali, përgatit. Fletë për një person, i cili është larg dhe nuk e kemi prezent. A i përgatit mësimet. është shumë e lodhur. Këtu shojnë folin ashtë dhe do të zvendësohet me do të vendoset për emri e, i vetës e tret. A jo, a jo është shumë e lodhur. Kemi u dhëtuar shumë. Shojnë folin kemi dhe do të vendosim për emrin e, eh, e vetës së parë shumës ne ne kemi u dhëtuar shumë vizatuat një pamje të bukur vizatuat të shfolja dhe na fletë për një për disa persona të cilat të cilat në i kemi përbalë ju vizatuat një pamje të bukur janë të lodhur janë folja dhe këtu do të vendoset për imri i vetës tret ata janë të lodhur fluturuan me aeroplan ato fluturuan me aeroplan në shtrimin tre në tekstin e më poshtë të më për imrët vetor dhe përca këto vetën dhe numin e tyre një ditë Masha shkoj në pëllë në shoqet. Ato u lërguan. Ajo takoja rion. A i e mori në shtëpin e ti. Ata u bënë në shok. Pra këtu me laps, do të gjeni përrejme dhe torë, dhe përcaktoni vetën dhe nume e tyre. Ushtrimi një dhe dy, dhe tre, do të Protosojmë në libër, ndërsa ushtrimi në katër, në fletoren e shtëpis. Shkruaj fjali duke për dorë për emrat vetor të tëtria vetave në numër njëjës dhe në numër shumës. Pra, do të kryoni fjali me për emrat vetor të tëtria vetave në numër njëjës dhe në numër shumës. Pra, cilat janë për e mrabetor dhe të kryoni fjali me un, ti, a i, a jo ne, ju, ata, ato pra i bjen që të kryoni tret fjali un, ju falenderoj shumë që më ndoqët, dhe shpresoj që ta keni kuptuar ashtu si që duhet këtë temë mësimi. Pres nga ju të më dërgoni një video, si dhe dhe tyrat e shtëpis. Faleminderit!